Unë e di që shqiptarët dhe unë bashkë me to duan listat e hapura, sigurisht unë jam për sistemin majoritare, kemi thënë her pas here, por në i farë mënyre këto primare që do ndodhin brenda kësaj partie politike, e cila është e pa precedent, në Shqipëria nuk ka njohur ndonjëherë zgjedhje të tilla që do njohë Partia Demokratike, po themi, që nga data 1 korrik dhe deri më datën 15 tetor kur do mbyllen tërësisht ky proces për kandidatët për kryetar bashkie, sepse përgatitemi edhe për zgjedhjet lokale, por edhe për kandidatët për deputet. Pra, është e vetmja parti në Shqipëri, por edhe për te rajonit, duhet thënë, dhe në vende tjera, fqinje e tjera, që po bën këtë proces primaresh në parti. Unë mendoj që kjo nuk është pozitive për të djathën dhe për të përmbështetësit e saj. Nuk është vetëm për këto, po është për gjithë shqiptarët, sepse me anë të demokratizimit të brendshëm të partive, mbi të gjitha fitojnë shqiptarët, sepse do të kemi një garë më të ndershme, nuk do të kemi një garë kulisash.